Gjermanët u friksohen më shumë politikave të presidentit amerikan Donald Trump sesa Covid-19. Në studimin, frikërat e Gjermanëve të kryer nga kompania informacionit R+V Insurance, 53% e të anketuarve mendojnë se politikat e Trump mund ta bëjnë botën më të rrezikshme sesa çdo gjë tjetër. Qytetarët gjermanë thonë se në mënyrë të përsëritur ai shkakton ndërlikime serioze ndërkombëtare. Ata përmendin si probleme luftën tregtare me Kinën, konfliktet tregtare dhe sulmet e politikës tregtare edhe me shtete aleate, përfshirë Gjermaninë. Tërheqja e Shteteve të Bashkuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe konfrontimi me Iranin janë një problem tjetër. Në vendin e dytë, Gjermanët rendisin koston e jetesës, situatën ekonomike dhe kostot e taksa paguesve të Bashkimit Evropian. Një trejta e të anketuarve shprehen të shqetësuar se ata vetë ose dikush që ata njehni do të infektohej me koronavirus, edhe pse Gjermania nga gjitha raportet cilësohet si shteti me menaxhimin më të mirë të krizës së shkaktuar nga COVID-19. Sipas studimit, gratë janë më të shqetësuara se burrat, jo vetëm kur bëhet fjalë për çështje të tilla si sëmundja, kujdesi ose mjedisi. 50% e grave janë dakord që politikat e presidentit të Shteteve të Bashkuara e bëjnë botën më të rrezikshme, kurse burrat 49%.